Në kohën kur Britania e Madhe kishte shtrirë pushtimin edhe në tokat indiane, tregohet se si një oficer i lartë angles nga arroganca e kishte goditur një fshatar të varfër indian, aq fort sa që i varfri bie për dhe. Pasi ngrihet, fshatari indian ja kthen duke e goditur edhe më fort oficerin angles. I poshtëruar, oficeri angles largohet dhe shkon tek komandanti i tij dhe i kërkon përforcime. Komandanti nuk ja miratoi këtë gjë, por e hapi kasafortën. Ja japi 50.000 rupi. Shumë kjo e konsiderueshme në periudhën e viteve 30 dhe 40. Dhe i tha, merr ato e ja jep indianit që e goditi. Thuaj atij, tha komandanti, të godita më godite, ky është çmimi i kërkimit falje nga ana ime. Në fillim, oficeri hezitoi t'ia jepte paratë dhe t'i kërkonte falje fshatarit indian, por komandanti i tha, bëje dhe konsideroje urdhër ushtarak. Oficeri e zbatoi urdhrin, mori shumën e parave dhe ja dha indianit. Indiani i varfër para që ja dha oficeri investoi në biznes. Si fillim, bleu një makinë të vogël, e më pas e zgjeroi biznesin, sa që për pak vite u bë një nga biznesmenet më të mëdhenj dhe më të njohur në vend. Komandanti angles nuk e kishte harruar, e thërret oficerin dhe i thot, e nje filan biznesmenin? Si mund të harroj atë? I tha oficeri. Ai tani më është shumë i pasur, me truproje, eskort. Komandanti i tha, tani shko tek ai dhe godite. Oficeri tha, por ai ka shumë truproje, mund të më vrasin. Jo, mos ke frikë fare, se asgjë nuk do të ndodh. Vajti oficeri dhe i goditi fort burrin indian. Ai u rrëzua në tokë, por këtë herë nuk ja ktheu, vetëm e shikoi me gjithë vrerë e dëshpërim. Oficeri i habitur vajti tek komandanti dhe i tregoi çfarë ndodhi. Komandanti tha, mos të befasoj reagimi i tij. Kur ai ishte i varfër, posedonte vetëm dinjitetin e tij. Ne ja blem atë me 50.000 rupi. Tani ai u kthye në një njeri pa dinjitet dhe si i tillë ka interesa, si të bëj pasuri dhe të mos ngatërohet me anglezët. Mirë për atë që për veten e tij ka zgjedhur robërinë ndaj pasurisë, mirë për atë që i nënshtroi të tjerëve duke shkelur me këmbë nderin dhe dinjitetin e tij.